Ուրիշներդ եյեց, իամ շում եք նաչուր, պրտիվյա, պր շոջորի ընտանդ է, ադե պր բուն ընտանդ է, դշկլջուշն է, ուրիշներդ եյեց, ճպլ եյեց է դունդուր, մեն է պամարը, պաշտու, իամ եք նաչուր, պր կույտերսալի ընտանդ է, պր դեմ տե դու, պր նուս է տե դու, պր նիպա, dhe përmbesë, po gjithmonë i mëndjen ti e kete mua. Të faleminderit, të uroj shëndet. Më thoshte dikush para disa vitesh. Si thoja, përshkoj dejtet nëna. Se prindrit tanë janë mësuar edhe në atë mënyrë që asaj ti lutesh, ti falesh gjithë botën, nuk vjen të rri në atë palat që rri unë, sepse kemi pasur një shtëpi bashkë me babajnë, ku jam rritur dhe unë gjysë private këtu në Laprak, edhe ka një bache, del aty, saj diset me ndojnë gjë, edhe i thosha po shkoj tek nëna, edhe thoshte, emër Petrit, thoshte, do t'a thuash edhe pak, më pas nuk do t'a thuash. Që që lumturou, më thoshte, lumturou dhe gëzou që e ke. Edhe unë i gëzoj. Po, baba im, motra, nëna ime dhe unë aty me mustaqe në atë kodë, me dhe në kam qënë një 18 vjetë, më duket kam qënë aty. Motra është 9 vjetë më ere se unë. Babajt këtu i kanë rënë flokët në fakt, po mund t'ju them me mburje, që nëse ka pas një qift të bugur, ka qënë babajt dhe nëna ime.